O Zema, më sumer, më nësimo, që atë kam thonë, dy lafe, mi vin, ja ku të doli me videoklipë, i kam përshkru unë gjithë në thonë të rëfime, dhe më nga i pari ku i fund. Gjithë. Qa më banë kate për mërzit e shkot për situata dhe në jashtë. Si kur ku do iki. Si ha buk njero, se marve si ha buk o plak. O Zema. Si ha buk më plak. Mu zema. Am ke shok, mu am tomë. Vlad, kam vla. Apo që kum ke vla, atëherë do jetë vlaj. Ka dhe vlaj mundësi me u këthy prapë. Ato do të imagino sa kishë. Ka dhe vlaj mundësi me u këthy prapë. Kushdo që të dalë të këthejet prapë. Qa kemë, po? Jam zi mjetën, o vla, qa kemë? Qa të keshë, mos mu pe këshu, o Lisa, jam zi mjetën, o vla. Kush? A ti, mu. Që, a ti, ure, kë, a i iku, o vla. O babo, ti dhe... A i iku, më maroj funde, më ka marua, jetë. Ti dhe dhe ditë, për që ka bu sot, ko me dole ovën tjetë. Duke se tre ditë e patë. Ja, që e faktu, që doja të thonë me gojën tjetë. A i iku, më mori funde, jetë. Janë zimë, vla, qke? A i qëtunën tjetër vjenë të akohet me mund të njapit dole në bëra për lojë. Kash, vetëm kash logari. O, Zeva, kemi hyktu si burra, do talim si burra. Bravo. Po nga të që të dalë është i kush do që të dalë, vë mësë janë, dilë vete së fare. Mirë, okej, do dalë, kush do dalë është ti. Dalë është frikacarë, vë. E hyshtë si burë, do dalë është si burë. Frikacarë, vë. Qa më banë më dërë të kote. Frikacarë, vë. Më shikonë në syve në provokonë, më qështë të këshuarë. Vetë moje vetën, mos reagonë, e vetën me qështë të këshuarë. Ju në të pëse shikonë, përsi mund mos të shikojë, ola. Po për qaj banë, vla, për të stresu ty, për të pru ty. Romeo, ti e do të artikuluar përgjigjen. Ja, pra. Ka par një gjën nga jashtë dhe erdi këtu është ka për të ajo gjëja që ka par jashtë, që të dali vetë aty larë. Ka që thjeshtës, të gjithë e shikojnë, vetëm ti jo. Jo, unë ja ku më thonë motë. Qa, ti nuk kuptonë asë gjën nga kjo? Me ndojë unë. A i mund të ketë par diqka jashtë, ka tha, a, po, ky qënë ka, me këtë do ka. I tjelë është. Jo, ti prejke pika të doktë, nëse ti pëkimera ku fizikisht ndajti ti unë. Po, pëse fizikisht, po, sa fizikisht. Edhe këtu t'i shkosh, do me thënë. A i prap do ka përdojnë. Provokimin që më të bërë. A i po përdojnë reglën që, bravo, që i vurit dorën këtu. Provokimin që më të bërë. Po që të kam fanë vja, si po t'i thonë këtu. Po përdojnë që atje. Po t'yre dhe asaj, jo meru me mua. Po ti ke një javë që ja thua fjallët që a i doli që është. Pse po abitesh? Po bitim se bënë me këta, me se bënë me mua. Po i ti është, më Romeo, nuk është ti aj, që nuk i cep njërës të shtrejnë. Dhe bitim pse prej me duhet digjen këta. Pse, allaj? Po nuk digje të rrë. Që vorë e rëndaj që tash. Po nuk po digje mi, allaj. Nuk do digje mi, se unë do iki do knaqen. Apo kush do qohë. Ka bilet aftimi, më Romeo, shiku ja mund. Po flet me njeri që është këtë në të shpi. Qa po të? Atere shifet e si do ngejle e kur të të fejë. Ajo gotë sa më vronde më vdekë që në gjithë dhe unë do rritë më sërë. Po pëse unë se ti une, ajo gotë mu po të reguja këtyre ti. Jo mu. Ajo ato ja tha plasin syja ti tani. O e ja tha ti qeje le e tha si s'po të tema si gjithë tha unë të mbroja ti. I shpifur se që i tha i gjithë. Gore më e tha. Hejdi i tha. I shpifur se që i tha. Jo, hejdi. Në njësë arë të mbrojti. Ore, për hejdi po flasëm, ja tha tani në fëtyrë. Sa do të mërë plakë. Po nuk ka do të mërë dekësi gjithë, sa do të mërë plakë. Ua, së ta qëtësoj të bishë.